tham që opozita tani e mbyllur dhe me doktorin që do të jetë deri në fund aty, ndoshta edhe pasi larg qof, normale ndërgur themi ne nga anëtona të mos ndodhë, por edhe kur të mos jetë ai do jetë prapë kryetari i Partisë Demokratike. Por këtë nga ana tjetër, në Partia Socialiste ka thonë që ka filluar një hapje madhe, kanë ardhur të rinj. Po mbi të gjitha të me shkolla, edhe me shkolla shumë të famshme si Cambridge-i, e dëgjova se ty unë një kishte ardhur dhe një gjuzi, jo ku tim gjuzi. Para se të mbush pyetjen. Ja, ta dëgjoj mirë para pyetjes. Ma lër të them një gjë pasaj. Un kam një respekt maksimal për shkollat e mira në botë. Po ne duhet shkolla më mirë në botë. Duhet verifikojmë. Universiteti i Cambridge-it janë vërtet njerëz të këtyre shkollave sepse mua më ka qelluar në 5 vitet e fundit, më vijnë njerëz nga London School of Economics, të cilët nuk plotësojnë as kriterin normal të qenit njerëz normal, jo më njerëz zgjuar, se s'duhet përdor fjalën budallënj. Kështu që para pak kohësh e kam thënë live në emision, me sa duket do ketë psuar në i traumë London School of Economics. A ikur dhe botat u ati? Po tani nuk kam mundësi, ose ta njerëz shkojnë rrinë dy javë në ato shkolla dhe thonë kam baruar atë shkollë, se ne edhe nuk i verifikojmë. Ose banojnë afër shkollës dhe gënjejnë, ose kanë shkuar dhe kanë studiuar për gjëra që nuk kanë lidhje me këtë punë, se nganjëherë ti e di që një njeri mund të jetë shumë i mirë për të, ku e di unë, për doktor, po kur ti e merr në politikë mund të dështoj ose ja le ti ndjekim dy prej tyre në led, ha? Ja, ka dhënë. Ja. Shikoj një minutë, dëgjojmë se është shumë interesante. Zë. Një të met. A ka Edi Rama? Edi Rama ka shumë të meta. Unë dua më pak se shumë. Edi Rama bën është 10 hapa përpara në tjerëve, duhet që më shumë. Duhet që ta ndjekë. Duhet 20 hapa thua. Jo, është përpara, nga para nga dalsoj pak, e kuptova. Kjo që ishte katë meta. Po pra, kjo është një metë e madhe, se nuk e ndjekim dot. Që meta e vetme që mund të ketë zoti Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, është që bën aq shumë për vendin sa nuk bën aq për veta. Lë veten pas dore. Ka bën aq shumë për vendin sa nuk. E kupton ku jemi? Jo, e vëzi. Po nuk besoj se. Ajo e Cambridge-it. E ke montuar Cambridge-it ti thëti? E ke montuar? Jo, nuk ka montuar gjë. Këtë edhe Teua, televizioni Teo, se ke aty... Po jo, duhet parë tekstin që... Euronews. Nuk mund tjetë... Ishin të ftuar atë e vërteta. U, ajo tani... Ajo duhet tjetë montuar ylli, nuk ka mund si tjetë vërtet. Po jo, nuk mund të shakë. Ore ishte ajo që kishe ti në emision, Gjuzi, të Cambridge-it, dhe tha Edi Rama është 10 vjetë para. Po, qenë ka pak i tha moderatoria, mos duhet 20, please, mos duhet 20, tha. Nuk... Jo, tha jo, nuk e kam përrejtim. A mund të shofim kontekstin të mam që të bitë? Edhe njërë të lutem, ore kontekstin e ka të qarta jo, dhe tjetra thot që Edi Rama punon vetëm për Shqiprin dhe asin gjë për vete. Edhe njërë të lutem, djoje. Ilva, një të met, a ka Edi Rama? Edi Rama ka shumë të meta. Unë dua më pak se shumë. Edi Rama bën, është 10 hapa për para në tjerëve, duhet që më shumë... Duhet 20 hapa, thua. Jo, është përpara, është përpara se të duhet. Pak, e kuptova. Kjo që ishte katë meta. Po pra, kjo është një meta e madhe, se nuk e ndjekim dot. Që meta e vetme që mund të ketë zoti Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, është që bën aq shumë për vendin sa nuk bën aq për veta. Lë veten pas dore. Ka bën aq shumë për vendin sa nuk. E kupton ku jemi? A, kupton fevzit që gjendje... Ja, nuk e besoj, ne... Kemi mbritur në ditën... Nuk ka mundësi, është prerë... Më të lartë... Prerë në i gjësht... Nuk është se ne nuk kemi ikur, kemi ikur gogja... Tani, me që më pyete se... Popull edhe... Nuk është atë e ne këtore... Nuk e besoj video, në desha të gjej një shënim që e kam në ato fotot e mija, të vitit 1958 në Mosgaboj, kur në Verogja mbushi 50 vjeç, besoje se vitim në mosimi sakt, ku byroja politike merë një vendim pa leje në shokut e mverë, thot, pa e pyetur shokut e mverë, kemi marrë vendimin që shokut e mverë duhet punoj vetëm 2 orë në ditë, thot, që të shëllodhet pjesë të tjetër, po tërmojët. Duhet të bëj 3 muaj pushim nga gjdo 6 muaj, pra të bëndë 6 muaj punë, 6 muaj pushim, në bas ditës duhet dalë në zyrë, dhe ky është vendim, thot, e byros politike. Tani digja, ne në Shqipëri kemi... Ndo shëta tani edhe Edi Ramës ja heqin këto orët. Unë nuk e besoj videon, të më drejtë. Po mos e besoj, mos e besoj, unë do të ja dhe me vete. Se një video që pas Kosove kishin montuar Albin Kurti, nuk ka mundësi, dikush që mbaruan, ja kyet për të metën, a e thot jo. Po mi më dakord, ti verifikohet dhe unë të rikjen, unë në qo se video, në qo se video nuk është e vërtetë, emisioni im, ditë në ende, nuk është. Nuk mund të flasin njeri tani me shkollim t'il të dhe. O, zotri, po them tani, ditë në ende, nuk e ke video me... Ka një problem.
Nuk e ke, kemi, nuk e kam emisionin të ende, në qovë se videoja nuk është e vërtet. Vazhdimisht vitet e fundit, unë kam, kam të një tezë. Më kam pyetur shpeshherë që pse mbeten një ditë njerëz, pse s'ka të rinj, pse s'vin të rinj. Në Shqipëri po ndodhi gjë e çuditshme. Ju jeni dëshmitar dhe besoj shumë për atyre që na ndjekin në dëshmitar, që në Shqipërinë e postkomuniste të vitit 1990, njerëz të rritur të edukuar në komunizëm, po ti marr tani Servet Plumbin, Amigdokle etj., në momentin që u hap dhe tentuan të ndërtojnë Gramozruçin, do të marr Gramozruçin, tentuan të ndërtojnë një sistem demokratik në zbatim të ligjeve që ata mendonin, dhe me mendim individual, flas për këtë Partisë Punës, se Partia Demokratike kishin tjera ideale. Këta njerëz nuk patën as kult kryetarit, këta njerëz flisnin, përplaseshin, kishin karizmën e tyre. Ndërkohë ti sot, të gjithë të rinj që vin marrin formën e kryetarit. Flasin si kryetari, dishën si kryetari, e trashin ose e hollojnë zërin si kryetari, të bëjnë gjeste si kryetari. Edhe Saliu, të gjithë ata që rrethojnë zërin e tij. Po të gjithë më dhe të Luli, se Saliu edhe mund ta imitosh se ka një karizëm më të madhe, po unë po them dhe Luli. Zotë Rama kanë lënë dhe mjekrën në atë formë. Kështu që problemi më i madh është dhe edhe ndoshta edhe qimet barabarta. Po, si mund ndryshoj politika shqiptare dhe si mund ndërtohet të ardhmja e një vendi me njerëz të cilët krijojnë mite dhe besojnë në mite kur ose në histori të tilla. Njerëz të cilët fillojnë dhe e nisin karrierën e tyre me adhurim dhe jo me mosbesim, që do ishte kryesorja në një të ri. Çdo i duhet ishte mosbesues, duhet kishte pikpyetje të veta, duhet jepte përgjigje pikpyetje të veta. Ndërkohë ecin çorrazi drejt një karriere politike, por në fakt nuk kanë faj. Në karrierën politike në Shqipëri është mësuar që kush është më afër kryetarit, kush e bën dietë më mirë kryetarin, merë dhe mbështetjen më të madhe. Sa për ma dërguan redaktorët, e dërgoj Rozhani, nga YouTube. Që është e vërtet, thot? YouTube, një, tani e ka marrë nga YouTube, dhe ja unë po e kaloj, jo, Fevziu. Ma kalo të shumë brapa. Me njërë më burë. Fevzo, okej. Okay. Sa për tani sa Fevzo? Kjo e kemë rigjit, kjo e ke për të ti. Kush do jenë deputetët e rinë të PS-s? Rama, ka shumë të meta edhe vazhdojnë. Shpalosin të meta dhe kërëmet. E këtë e YouTube. E kemo aty të gjithën. Tani, si ka mund si Fevzi tani? Nuk e besoj, ti ma qonë YouTube. Një sistem autokratik, si shtregove ti ngjarjen me Hoxhën, që ata unë blodhën dhe thanë në Shokun Vert punoj 2 orë, si ka mund si tani të jenë kaq servile dhe kaq lepirës. Me ndërbëllë është e pa imagjinuar. Dhe që të kanë mbaru dhe universitetet. Po jo, është e pa imagjinuar, nuk është vetëm ky rast, se unë nuk e di këtë stë, po ka është përgjithë. Ka faja Sali Berisha. Është e përgjithshme. Kam idenë që nuk ka faja asnjëri nga këta Fevzi. Është një sistem që të sjell dhe të deformon mënyrën. Është një jemi dhe një popull, domethënë shumë. Por ne kemi jetuar këtu, ka pas njerëz që kanë bërë përplasje me kryetarët e partive. Kan janë përplasur realisht me kryetarët e partive. Janë kanë diskutuar, ka pasur diskutime, mban më debatet i në fillimet fare në Partinë Demokratike, po dhe në Partinë Socialiste. Ata kanë bërë debat me kamera për balë, manë mëndë KPD-në e famshme të Nanos, qëfar debati është bërë apë? Është debat publik, po kështë njerë si meni përgjithsi për fjallën e tyre, për ishë njerë si kishë... Sa vjen dhe... Sa vjen dhe shvetërët? Një lojmo si në vitet, si në vitet filloj... Në të kryua shtetë shqiptar, jo, jo, pas viteve 20, ku filluan për shumë... Po, ata që filluan të adoronin amet zonë... Në parlamentet i gjithë. Pra, e njëta dukuri, e njëta shfaqje, dhe të njëta gjera që thot Faik Bejkonica. Jo, një loj si kur ka ndohë tani. Vetëm një moment, jap një mesaj gjithë atyre të rinjve që ju në politik. Duket si kur qanë kolaj në politik, duke i bërë qefin shefit, duke qënë komod për shefin, ose duke i thëmë po. Dijeni vetëm një gjë, është vetëm hapi parë, por nuk qëtë vetë vetja, por nuk patët besim tek vetja, por nuk patët dyshime tuaja, për të dhëmë përgjigje gjithë pikpyetive që ngre kjo shoqëri, dijeni që kur s'keni për të qenë zot, asë në politik, asë në profesionet tuaja. S'doja të përdorja një shprejet, një filmi të realizmit socialist, se ajo është, ndoshta, ajo është, e shpjegon më mirë këtë situat, që e thot Mirushka Bashin një prej filmave, dhe pse film mediokri realizmit socialist. Pojli. Kanë kaluar Fevzi shumë vite, okej, jemi të qartë këtu, të gjithë jemi... Unë prapë nuk e besoj që video. Të gjithë një thjesë. Ta dërgova zotri nga YouTube, nga ta japë tani unë, se shpje bardë nuk e shpërndar në këtë video. Tani nga ta... Partia Socialiste e ka shpërndar? Nuk e di akoma, po tani do ta marrin këta, që të preqita unë atyre, do ta shpërndajnë. Ajo vjen nga Kembrizit, ti e kishe aty, ollo. Unë do ta verifikoj videon. Dhe, jo, në nesër flasin prapë, po ti... Unë do të telefonoj nesër, që ti jemi sinqerë, do të temë, më duke të montuar apo jo,
Ti vetëm ke detyrim që tentën ta unë tentë do ta nëse do ta them që kjo është video e rregullt Ferzi do të mund më dëgjon. Kjo video është e rregullt, siç e vërtetove vetë. Unë ose unë nuk do bëj emision. Unë nesër në mëngjes do të telefonoj. Te njëjtën unë e mbyll nëse kjo nuk është e vërtetë. Unë do të telefonoj nesër në mëngjes do ta shoh videon dhe telefonoj. Por ti do mbash fjalën që po që e montuar, nuk do bësh emision te njëjtën. Emisioni im mbyllet fare mo Fevzi. Nëse kjo video është e montuar, emisioni e ketë mbyllur. Është deklaratë. Unë se besoj videon po do ta shoh. Oh! Dakor.